Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë të premte, jemi live me Pa Gjurmë këtu në Report TV, ku jemi së bashku deri rreth orës 17 për të përcjell informacione për persona të humbur që janë denoncuar në studion tonë, por padyshim për të prezantuar edhe histori të reja që çdo ditë vijnë dhe denoncohen në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Sot do sillni në fokus historinë e një 65-vjeçari nga Berati dashur miq, ai quhet Laver Begaj dhe ka 6 vite që ka humbur kontaktet me dy fëmijët dhe bashkëshorten e tij. Ndërkohë, Laver Begaj i kanë humbur 28 milion lekë dhe këto para janë vjedhur nga miku i tij i ngushtë. Ai ndodhet me mua në studio për ta rrëfyer gjithë këtë histori dhe padyshim për të kërkuar ndihmë, po për të rilidhur kontaktet edhe me fëmijët dhe bashkëshorten e tij. Ndodhet me mua Laveri dhe përshëndes, përshëndetje dhe mirëserdhe. Në krah keni juristen Exhi Beqiri, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në studio. Faleminderit juve. Do e dëgjojmë gjithë historinë e këtij 65 vjeçari i cili për shkak se ka humbur një shumë parash dhe mund të themi Exhi është komplet pasuria që kishte kjo familje, fëmijët, djali, vajza dhe bashortja kanë vendosur të mbyllin telefonin dhe mos kenë më kontakte me të. Dhe ky baba ka 6 vite që nuk di asnjë lajm për djali, vajzën dhe bashorten. Por përpara se të marrëfeni gjithë të historinë, do ndjekim një material, një kronikë që ka përgatitur kolegu im Frear të Rista, ku ka udhëtuar drejt Berati dhe ka takuar këtë person, e ndjekim materialin dhe rikthehemi. Me kthimin e tij në Shqipëri, për Laver Begaj jeta ju kthye përmbys. I mbetur krejt i vetëm e i braktisur nga dy fëmijët e tij, 65 vjeçari nga Berati jeton në një apartament pranë zonës së Kinostudios në Tiranë, ndërsa i drejtohet emisionit Pa Gjurmë për ndihmë. Ndodhem në apartamentin e zotit Laver Begaj. Si që shini, është në kushte skandaloze. Ky është koridori. Tu jeton vetëm zotit Laver. Banjo është shumë keq. Këpucë të hedhura kudo. Dhoma e gjumit nuk mund të thuhet që është një dhomë gjumi për të jetuar. Tavani është komplet i kalbur, me lagështirë, po thuaj se gati për të rëzuar. Suvaja ka rënë e gjitha. Pas divorcit me bashkëshorten Vezire Atillari në vitin 2013, Laver Begaj ka kaluar gjithë këto kohë në vetmi, mes këtyre 4 mureve në kushte teje të vështira. Djali Erjon dhe vajza Edlira që jetojnë jashtë vendit, i kanë kthyer shpinën. Ai nuk ka asnjë informacion për jetën që ata bëjnë dhe nëse duan të flasin me atë apo jo. Unë humë lidhje me djalin, se humi telefonat edhe... Në 2016 humë lidhje fare me djalin, djalin me kërkon në përngjë Facebookut mua. Pra ke 5 vjetë pa folë me djalin? 6 vjetë pa folë me djalin. 6 vjetë. Petër është bëhë Atillari. Ku jeton? Ky jeton në Luksemburg, ka bërë shtëpi në Luksemburg. Bërë shtëpi në... Po nuk e di tani, vetëm jeton. Nuk e di se kam iden fare, se nuk kam lidhje fare, më ka bërë blok. Po deri në momentin e fundit që ke komunikuar ishte beqar? Deri në momentin e fundit ka qenë beqar, babi, bërë se djalim ka lozu me Lacion. Vazhda jeton Paris, kur ka marrë, unë e gjeta në përmjet në kushurit saj Ervis Atillari, që e qëmë daje kjo, edhe i thash ore këtu, vajzën tha mua e ka në Paris, vazhdo shkollë për aktore filmi, tha. Atje jeton në bashkëshorja? Atje jeton, duke se jesh martuar me një aktor, greko o frances. Vajza? Me gocën, ka gati 8 vjetë, se gocën rrimet jemen. 8 vjetë pa folë? Pa folë, fare me vajzë. Me gronë iqë fare, me gronë asë folë, asë betë këma betë fare. Sa vite ke që s'komunikoj? S'komunikoj kam 2015 në që tako për e funit, gronë, që mora plashkat, mora motorin, mora gjithë plashkat që me fukon, kam se gjitha të thonë. Je i divorcuar? Jam i divorcuar me letër, po kam bjemrin e vetëm, Vasilikia Atillari ka greqisht,
është ndarë në ambasada. Në çfarë viti je ndarë me letra? Me letra ja, unë jam ndarë në 2013-2014, që pashë kërma ka marrë bjemën e vetë. Shkak i konfliktit në familje që çoi në shkëputjen e të gjitha kontakteve, u bë humbja nga 65 vjeçari i të gjitha kursimeve që kishte mbledhur, teksa punonte prej vitesh si emigrant në Greqi. Ai ra prej mashtrimit nga miku i tij, i cili jo vetëm i mori para borxh dhe nuk ja ktheu, por shkoi edhe më tej, ndërsa i vodhi në bankë edhe një shumë tjetër të madhe parash. Ky më merr telefonin 2013, ka qenë shkup mars i 2013-s. Laver tha, ku je, tha, ka marrë nga Tirana, më tha, do mja bja 400 euro se më duha, tha, sa për robo. Sa për në robo? Jo, borç, mi morim interes, i kam dokument ty, me 315 mujt, me dha mujnë e parë. Me dha mujnë e dytë, me dha, i kine i dha 4 milion të tjera, 3 milion, ma si unë regulloha shpinë, për kërkohet mija këto mobilet, për marrë mobilet e reja. Më tha, për që kërkohet, tha, lidi më nga mra, për me dhe pa që jeri me parat madhe. Tha shumë koli, tha shumë... Sa lekë këta marrë? Gjithsejmë ka marrë 27 milion e gjusë. 27 milion e gjusë? 17 milion mi ka vidhëm në përmjet bankës. Ku vadeke, baga, që dhe si ku mërë, ajo palatin në kokë. Zotëri, tha, ti nuk kefta këtu dhe sa, që kërkoni, tha? Ti 15 lekë që të pare, këta, vetëm 13 lekë e gjithë, vetëm një kam e gjithë, 300 lekë që e leva shpinë. Si ti mori nga po? Po, unë kur i ke gjithë në Athinë, lërë dokumenta, se kisha salarë të dhe s'kja gje me kyqë, u tërma ka salarë të. Po, jo, i la shumë dokumenta ke i ke shpinë, se s'kisha i kisha nuk i gje me kyqë në shpinë, u tërma ka salarë. A i në përmjet dokumenta kështë gjithë dhe pa, ka dhe kodin e bankës, ki gjithë dhe kartën. Dhe sa të marrë në banë? Ka marrë 7 milion fiks. 28. Ky borx e ka përballur Laver Begajn 3 javë më parë edhe në një konflikt fizik me Sokol Robon. Kur e ka takuar për rrëfungë? Për rrëfungë se takoj fazë, rrëfungë takoj këmë goditi. Po kur? Kur ka qenë? Ka qenë para 3 javë, shka gjithë dite e njënde. E ide për prëmbën. Më gjakosi, vada një kësej ligjorë, ka godit 3 javë. Edhe një pjë vetës. I pikëlluar, ky 65 vjeçar i drejtohet me një apel ish bashkëshortes, veçanërisht dy fëmijëve të tij, ndaj të cilëve nuk kërkon asgjë si këmbim, vetëm të rilidh kontaktet e humbura. Vezire, unë duaj që të mlidhe me fëmijët, edhe mos i forë shkiq për fëmijët për mua, se kam qarë 4 erë ato male dhe greqis e ferë dhe greqis. Jam rrau nga policia greke, vetëm për të fëmijët për shkollohë fëmijët e mi. Pra nej, folu fëmijëve të më flasin pak, nuk dua si lekë. Eda dhe Erjon, u dua shumë, babi, vetëm dua që të më flisin, nuk kam nevojë për lekë. Ju tani vjen bërë një moqë që të bërë vetëm e balar, pra nej, unë dua që unë do të komunikoj me ju, se ka i ku truri, jam i vetë mërtu, që si jam katanisu. Jo se jo, përmende kokës, jo ju, unë do lakë, bërë i vazhëm të themua, që babi rikë tu, mi unda me mamin, po gjinë nga zonjire, e mosin në Shqipëri. Era, këtu mi mojë i lekë të këllë Europa. Jemi rithyer në studio dashumish, kjo është historia i 65 vjeçarit nga Berati, Laver Begaj. Laver, no. Në fakt pëllotoje, momenti që pe fotot e vajzës... Të tregoj diçka, më të masë urgjit dhe, jo ti, po dhe gjyhtare, fillet për qande për muar, ku i tregoj një rast. I thash, më tha, djali babi, tha, a lik që kem bangë mëse i tha, që duhet për pleqëri, tha. Merë 200 euro, dhe ha dhe gjim sanorin, dhe rinja ati, një avzëri mami, tha, me qese një ndarë, thash, duhet të kemi kontaktet bashkë, tha. I thash, koli, thash, mjep 200 euro. Ja, por që të aserojmë qartë publikun, unë e di historinë tuaj dhe unë e kuptoj se çfarë po më tregoni, por për një publik të gjerë që nuk e ka iden, unë do të ndihmoj të bëj disa pyetje që ta kuptojmë qartë historinë. Atyre, Laver, çfarë viti je ndarë ti me bashkëshorte? Në 2012 jam ndarë, për 2015 ndarë fare. Po në 2012? Në 16 gurë 2012 ndarë fare, ika në Greqia. Çfarë ndodhi me steje dhe bashkëshortes që kjo e fundit u largua? Mua ma kujtoj dyer bukuna, o burë, unë nga 650 euro, u shënosha u bërë 94 kile nga lachet, se lachet lachet, të fakt, pje i lachet, u bërë 94 kile. E qartë. Unë tani jam 64 kile, 30 kile huma, vetë nga lachet, u fyta dhe nuk punosha dot, nuk bishë punosha dot fare, se... Ka qenë momentet vështira një jetën tuaj, besoj. Vështira, edhe ishëm sëmë e lektë masë, unë mija 3500 euro në mujtë. Mira 4.000 euro mujtë. Sepse ju keni qenë emigrant prej vitesh në Greqi, keni jetuar me familje. Prej vitesh në 90-a. Po? Për 95-ën unë përfundova komplet, mora punova 3 muaj, i qova vajzë, i qova gruas 200.000 drami, bleu vizën,
E me dy fëmijë. E qartë, kuptoj. E mori familjen greqi dhe jetuat aty. Deri në vitin 2012 ku nisën dhe konfliktet e para mes teje dhe bashkëshortes. Po, na punë lekëve që se ngjesha pa punë. Ju ngelët i pa punë. Me asistencën mia, asistencë 650 euro që ç'të bëj 650 euro, unë kartë për pagën e shtëpinë. Dhe çfarë ndodhi? Dokumentat unë si bëj dot se do asistencë. Libri i shëndetësisë do të dërosh imisha ilaçe me lekë 500 euro mirë ilaç. Ilaçi që lavi nga Japonia, ilaçe për parasitura. Se vuaj nga depresioni. E kuptoj, kanë qenë momente dhe vitet vështira që keni kaluar në jetën tuaj. Kur kam kaluar, si unë në vërëzët e greke, kaluar dhe... Dilaver, atër e kuptova pëse nisën konfliktet e para mes teje dhe bashkëshortes. A ju në vitin 2012 vendos të largohet nga ju. Pa. Merë fëmijët dhe ku shkon? Pa. Jo, ajo më mandë i plak, largua para nga shpia. U largua ti ju? Jo, u largua jo. Kurse mund vate në aksho, vate punova një 4 mujë në aksho, bera 4.500 euro, të tjera, punova të jenë. Ama komunikoj gjithmonë me fëmijët, me djalin. Me fëmijët kishe kontakte. Kishe shumë kontakte. Po, që edhe në ato vit kanë qenë të rritur, besoj. Po. Ama bëra gabim që i theva djalit makinën. Ja bëra xhamin top top. 26.000 euro. Po pse? Se më futi sherr një kunatë e saj, një shtrik aty në na kishe zili. Më tha, po djali jo tha nuk do të marrë ti tha në makinë si ti budalla tha mua. Sa më marr makinë ime tha shumë. Aty bërë gabimu që i theo makinën, gjamën i makinën. E prapë si prapër më aderin të rrë, o, babi, dhe shumë. Qeco, e kuptoj. Tërë bërë gabim që i theo makinën, dhe shumë, po shiko. E more vetë telefon djani dhe i tërgove që gjamën e kështë fyrë ti makinës. E theba unë, dhe shumë, nga nërba, dhe shumë, jam me nërba, jam me depresion. Babi, dhe nuk e nevoj farë, dhe se unë e kam që ke interi amerikani, dhe që unë, dhe si kur, e të vritën, dhe, e të thuj makina, diçka, dhe, ti do marrë pension, të shumë, dhjo, më të thuj farë në makinë, të shumë. Të vritë e si thërë, më marrë pension për të edhëm, po më gjetë të të fytë. Atere, Laver, përshka këtë disa fjalve që të tha kunata, u irritove aj shumë, sa shkove të makina e djalit dhe ja theve. Ja theve makinë. Dhe more guximin e more në telefon dhe i the që unë e theva makinën. Unë e theva makinën dhe pagu unë, se unë i kam lekë. Si vazhduan kontaktet me steje dhe djalit? Shumë mirë, djali që në Romë, babi dhe jam në Romë, tani tha, më shqetëso me, thashe, unë jam me provimet, tani tha. Se djali më kalon me lacion, thashe, babi thashe, nuk kam nevoj, tha, makinën dhe dashesim, tha, se ne do ikim të në komplet, edhe ikim të. Ishe koha që do ikim nga Athina, do ikim në... Dhe ty të lanë aty, në Greqi. Jo, unë ika fara pas. Ti u ktheve në Shqipëri? U ktheva në Shqipëri, dhe pse se më kujtoi dy herë bukën e ime shoqe. Te lufta bukta që pa hata, se po të shehu tha. Moj gru tha se un ku kam qen pun, u punoj 6 vetor, vije mirë punë 7 lirë në 11 gjys. E di pse se punoj salator. Po mos punoj salator në Athinë, u marr 800 montor, sa doja fasa lajt. E kuptoj që ke punuar, ke sjell të ardhurat në familje. Unë nuk e kam pas rënd. Unë ka pas shumë të lehtë që punoj 6 vetor, se të tjerë ngri hekurin. Po gjithsesi ti pranon dhe gabimet. Gabimet që ke bër pikërisht makinën e djalit e ke dëmtuar, i ke thyer xhamin. Ai të fali. Por aman kur mbriti në Itali të ka thënë në telefon mos më shqetëso më. Po se me provime tha babi. Mos më shqetëso më, s'ka kuptojmë, do të thotë jam me provime apo vetëm largo nga mami, tha se ti mami do ta vrasë, se babi jote e ka vrarë në 98 ata. Kjo e kemi 22 vjetën edhe. Si se më ditë. Në plakun tim e ka vrarë e vrarë baba im, ai si që baba im po e vrau. I tha me dhumë pa kokë. Edhe babai juaj ka vrarë nënën. Po e ka vrarë me çfarë ditë ka ndodhur? Kjo ka ndodhur 7 dhe ku ka ngon kongresi 5. E kuptoj. E pra me zgjidhja ta tha djali. Po, ma tha djali. Edhe kisha opinion shumë keq. Ti tha, qoftë ti merr mamin tinë do vjen rasun, po babi tha shumë. Ai që thotë do të vras, nuk të vret. Rrugën ai që nuk do ke rri i fshehu tha shumë. Unë thash, më jep goja, po prashë pra mamin si do vras mamin tuaj. Ju jeni shumë i sinqertë në këtë rrëfim përpos gjithë gabimeve që keni bërë sepse po i tregoni të gjitha. Çfarë keni bër? Nuk po fsheni asgjë. Ah, të tregoj tani se që muhabeti lekëve. Po, përpara se të kalojmë te lekët, do flasim pak për fëmijën sepse ti ke humbur çdo lloj kontakti me vajzën dhe djalin, në momentin që pe fotot, regjia do na ndihmoj me fotot dhe shikoj si e ka ta ndisur. Ky është djali. Djali rri ka dytë rri në Toronto këtu. Ktu ku është? Toronto, rri në këtu. Në Kanada. Në Kanada. Djali aktualisht ku jeton? Në Kanada? Djali jeton në Luksemburg ai për momentin edhe jep kështu domethënë reklama se ka një vajz nga New Yorku. Për çfarë ka mbaruar studimet djali? Ai ka marrë për inxhinier për makina, për shpish makina dhe gjithmonë bret gjithë botën. Reklamon makinën Formula 1, këtë djalim. Po vajza? Vajza ka mërë për gazetare. Për gazetare? Pashimtare, pra aktore, e di 5 jutuja. Dukon që kemi edhe fotot e vajzës? Po, ja, kërë vajzë imë. Dhe të dy fëmijët i kërë si drita? Po, vetëm shiko, mu ma ka kap luani këtu atë, edhe pasa ikur kjo, pasa ikë qenja shë kjo, se ka qenë të rëngjë qenë. Ma ka kap luani më shke...
Po, nuk bëjë operacion. Nuk bëjë operacion. I qartë, të ka marrë malli për fëmijët. Wow. Normalisht të ka marrë malli për fëmijët e ndjen mungesën e tyre. Shumë faleminderit. Kënaqësia ime që po vinë në jush, që po më dimoni. Nuk e di nëse je në gjendje se jam përthyer komplet nga emocionet. Nuk e di nëse je në gjendje të marrësh pak veten të pish ujë dhe ndërkohë unë diskutoj jush edhe me juristen Nexhin, sepse unë e kuptoj qartë. Ju keni humbur gjithë pasurinë. Një shok ju mashtroi dhe ju mori gjithë pasurinë. 28 milion ka marrë. 28 milion. E çka ka thënë, ka pirë aki, edhe unë ka bërë shtëpinë 11 milion, ka thënë, nuk ka bërë shtëpinë, jo shtëpinë e pa, vetë çka shtëpinë ka bërë unë. E ka gënjur ky, se ky unë fola me djalin 2018 me djalin. Po. Ky vlinë në Tiranë, në Tiranë më sa babi tha më merr masazh 2 gjysë se këtu është ora 2 gjysë në Tiranë. Po, e kuptoj. Po. Masi merr kamerën më troi thashë okoli thashë u kënaq edhe unë. Fola me djalin thashë. Sa më sekim djalin Petro Berati thashë, tani unë shumë pazë thashë. Thashë thuajt pak në qer lekët, i kalam i tres kë unë. Jo se ka pire, ky çaj tha, babi ju lekë u ka marrë ju nga buke gojë, u hajgju nga banka, i ka pirë aki. Miku truj që t'pish 28 milion raki, vetëm kërë gjithë në leqinit Tiranës, të në tash Shqipër rakis. A gjithë për në ishë. A ishë marrë shtrusë. Po vendimin e djalit, që të fliste me këtë person që a i t'u këthende parat. Por... Ja, për diti që gruaj ime fletë akoma me sokolin? Personi që ju ka marrë parat? E, fletë akoma, deri këshu me kollare, me kollare gri, deri me dy fëmit, jam avokat e këshu burë juaj dhe e shkadonin për Tiranës, pi raki dhe bedh tap, që unë pi të raki bedh tap, unë zhjam me dorë me kemi të gjitha. Orë unë kej raki pi, po unë i kemë shpiti. Ne do bëjmë të pamundrën, Laver, që me zditën e sotme të amarim të person që quhet pikërisht Sokol Robo. Nuk vjen. Kemi një numër telefoni, do tentojmë të lidhemi. Nuk vjen po theme, s'ka arru fare me. Jo, këtu në studion... Këtë me seansë nuk arru po theme. E kuptoj që aji nuk është paraqitur në seansa gjysore dhe unë nuk pretendoj të vinë në këtë studio, por ne do t'i bijem në telefon dhe unë shpresoj që ky person të jetë duke na ndjekur se jeton në Tiranë aktualisht. Unë do ballavëshim atë, ballavëshim. E kuptoj. Ka bërë diçka tjetër? Tjetër? Po. Atë dhem dykatës, ju nuk i dini son? Po. Në 2014 kemi dhënë një palkuçi që ishin kaq të mëdha, edhe këtu vjen celularin, celularin tipore kështu, edhe këtu vjen karikuzi apo ja fuse burgaxhimin brenda. Mëra gabi që kërmani pala, po më kishin për pizza buke, më kishin për dhimbje. Qartë, është qartë, por që ai është tipore kështu, po pa rip. Po më tregoni se çfarë e pa rip do të tregoj gjukas. Ka bërë ky person. Do të tregoj gjukas për prat punë. Dhe do të tregoj gjukas. Po përqendrohemi e qartë zoti Laver, po bëni denoncime në këtë studio, po përqendrohemi pikërisht te problemet tuaja. Po problemet mia ne bëçat domun. Në 2015 ti the se bashortja iku përfundimisht dhe ti nuk e takove më që për atë viti. Jo, pa të unë fa ishe, unë fajtor. Pse, qëfar ndodhi? Qëfar bëtë ju? Qëfar ndodhi, edhe unë për pin lafë gëjtë që më thamë, të elmo të la buke që pa, unë duke ngërë bërdo, duke arë, se unë fakt, vajta, legjisht në shumë punë e që do. Por çfarë ndodhi më pas? Momenti që ajo ju tha këtë fjalë. Tha më herë pa bërë asim këtë djova, më duhet gjumi. Mi më ku pije ilaçe, më duhet gjumi deri 4 pas ditës. Po, pije ilaçe atë kohë. Ishte një ilaçe tepër drogë që do të kishte. E qartë, që të vini në gjendje gjumi, dhe është e qartë. Kjo vini më thonë ke punuar, më gru thashun. Dola, nuk punoj dot se jam shumë i shnosh thashun. Kush merr më punë tani thashun? Nga kurtizonet, zonëri, ka arritur. Ishte 500 euro ilaç. E kuptoj. Që kur pjetë ilaçi mua më ndiqë gjumit. Por falë Zotit, sot ju jeni mirë dhe përpos që keni shumë probleme dhe keni humbur dhe kontakte me fëmijët që gjëja më e rëndësishme për ju që ju doni të rilitni kontaktet. Ndërkohë ju gabuat çfarë? Çfarë ndodhi? Gabuat më. A keni ushtruar ju dhunë te bashkëshortja? Jo, vetëm një herë godita, pa e godita që me depresion. E ke goditur? Jo se godita, pa e shtuja kështu ke frigo, se unë ka pas një shtëpi që kanë me i vil, nuk e di këtë, kanë me i vil. Që pagoj 400 euro, kanë me i vil me gjë me kondicionere, me gjëra. Kam qenë tamam edhe për fëmijët që ti ushtrove, dhunën që ti ke ushtruar te bashkëshortja. Unë me depresion, ajo që më dhënë neve shtyta nuk e argumenton. Ajo ra dhe u dëmtua. Jo, nuk u dëmtua. Nuk u dëmtua. Shtoj zotin. Se aty ishin ato. A denoncoi në polici? Jo, hiç fare. A keni bërë ju divorc sot me gruan? Jo, unë nuk e mund, jo për vendim s'kam bëu, nëse ka bëu ajo, po. A jetë rritur nga gjukata, se zonja Nexhi nëse ka kërkuar ajo? Unë nuk e di, nëse ka bërë, a ka marrë mbijemin e vet, mbijemin tim me kaheqja ajo. E ka hija në numrimin e amasazë, nuk e di ku ka hija, kam gati 7 vjetë. Po nga e dini ju që ka ndryshuar mbjerë? Shikoj që s'kam mbjerë me tim, kam mbjerë me vetë. Ku, në qëfar vëndje shikoni? Në si liqia di lari, shikoj. Ku, në Facebook? Facebook, e. Po në rritet sociale mund të përdorin emra dhe mbjerë. Në gjendje civile mund të bërë. Po pra, në gjendje civile aty e përketon. Në qëfar status i keni i martuar, i divorcuar e tërë? Se di, ja, e dëgjojmë zonjë Nexhi. Unë akome që i grua dhe, se unë përpërgjë që ndarë, që se kam dy fëmijë, kam dy yje. Shikoj se kam vajzë, shikoj se kam djalin dhe. Edhe unë prapë se me që grua dhe, po ja nuk vim me këtu. Sot ku jeton bashkëshortja juaj se... Jeton në Paris me vajzën, me vajzën. Jeton në Paris me të vajzën. Ndërkohë, vajza s'u ka marrë asnjëherë telefon? Vajza ka bërë blok, më nuk është fare, hiç fare. Po me vajzën, mirë me djalin,
e kuptoj konfliktin. Me djali kam shumë kontakt me djali se me vajzën, kam shumë kontakt me djalin. Edhe pse djali ti thyet, i dëmtuat makinën, ju keni kontakte. Po me vajzën çfarë ka ndodhur që? Nuk e di, pse as e kam ofenduar, as kam bërë gjë. Thash, o vajzën të trojë di zotit që se faqe ime që ka biluani këtë. Po mirë, aty ka qenë fëmijë dhe ndodh kjo gjë. Po flasim tani në kohët e fundit. Vajza është në moshë madhore, është e martuar, ti mund të jesh burgjysh. Nuk e di, prandaj duhet të kem kontakt. Ai mund edhe me fëmijë tani, po unë duhet të kem kontakt me pse nga se vjen kjo gjë se. Kur ke folur për herë të fundit me vajzën? Unë për herë të fundit ka folur me vajzën në 2016, ka folur ke Lana. 2016, në telefon. Kur do të vëndi tu në Tiranë? Çfarë bën mirë? Mos punon, babi tha, në më dërgon ushqim me vajzën më nga Athina, ushqime. Se kemi ne një histori të vjetër, më që gjithë sa tregtar shqiptar mi ishin gjëra skandume. E kuptoj që vinin ushimet. E mi qënë ushimi gjarneja, djathe. Po si ka mundësi që humbe kontaktet me vajzën? Humbe kontaktet se na i që fria tje dhe humbe në numi telefonit. Kam humbe 5 telefonit, duke fjetë aty, duke pritë të zërganin, duke ke gjuka dhe gjasme si avukat këj, edhe mu mi që telefonet, u mi që numër tjera. Do ndalemi për pak minuta se... Bërë ka bim dhe mi që një asë numër të rinovuaj prapo, mi që numër të tjerë, edhe u më kontaktet. Do ndikim këshat e biznesit në këto momente, do rikëthemi sërish në pjesën e dytë, kam nevoj shumë për ju zonja Nexhi, dhe do në tërkosh dhe momentin se si ky person, më sakt miku ju ajmemi, Sokol Robo, ju i keni dheni shumë parash borç. E kam armik të një dhe, e kam hasëm. E keni armik, e kuptoj. Por, ju e keni patur mikë. Mikë ka pasë ku ka qenë në Athinë. Bida i kuvini ke shpia i pina shash, e dhe goja më thoshe mua, të rekoni një rast tjetër. Mora mobilje ke Jorgo të Sekarin. Por, këtë rast ma të rëgohë të lutem pas reklamave, sepse du t'ja për reklamat, i do më të rëgohë dhe si a i të vodhi parat nga karta juaj, dhe si ju i datë borqin. Në përmjet bankës. Do ma të rëgohë të gjithë këtë histori. Ndjekim reklama da shumish dhe rikëtemi shumish me shpresën që ky person do ne hapi telefonin me zditën e sotme në Pa Gjurmë. Jemi rithyer në pjesën e dytë të dashurisë që jam në studio me një 65 vjeçar nga Berati, quhet Laver Begaj, i cili ka 6 vite që ka humbur zhollë kontakti me dy fëmijët e tij, por edhe me bashkëshorten pasi një pjesë të parave të pasurisë së tij janë marrë me mashtrim nga miku Sokol Robo. Dhe flasim pak për mikun tënd Sokol Robo, që ti sot e ke armik. Kështu më the. Flasim si ti kërkoj këto para. Do gjeta gjallat e marta ajo kështu. Ta mjësë gjallë. Në këtë që je i rituar. Si që më rituar? Më të rego, Laver, konkretisht, si ti kërkoj këto para hua? Unë erë nga Athina, e ka marrë 2012-ën, unë me kontakt e farën me këte, filla punë të Kepelikani, ishe së mërë, filla punë Kepelikani, policinë Pelikanit. E qartë. Edhe, mëra, 2.200.000 mërë ati, vajzëm të më qënë e ushqimi gjerëne, babi tha, mos përshë parat, edhe mos pira kitha, ilaqët tha, merë, thështë nuk ma ilaqët, babi tha, nëse e shumë shtetë e këtu diska. Dhe në këto moment, i kishe kontakte dhe raportet të mira me fëmijët. Me fëmijët, po. Se duket që humbja e këtyre parave, soli konfliktin tjetër në familje që ti humbe përgjithmonë kontaktet. Me grua s'kishe kontakt fare, ta në që bëja të rëllak e ime, ajo vizirja. Po të lutem, mos ta fëndojmë në në fëmive. I them, edhi pse, se kjo i tha, ose akollë të se një ke pasu i mikëshpirë të. Ka që mikëshpirë? Mikëshpirë, me kamerë, kështu vine ke mikëshpirë, me kushirë vaftisë e kështu gjarë. Po, pakëzimet. Po që pinte, drogë pinte, pak. Dhe gruja thamë, ma ndinë nga shpirë të se në një pinë si duazë i shpirë, nuk pinë farë në duazë në shpirë. I qartë, po ndalemi dira vertë pikërisht e momenti që a i të kërkoj lekët bërë. Më mojë telefon, më thamë, ku je? Këtu kam, kërë nga thira kam marë, të shumë ke banga union në kolloj njushës. I kishtë në bjullu në bank parat, po? Tare, e kam bërë kontrat. Ata, të kërëmi qik njësë, të më. Ma hodhë i tërë dhe gomarit. Gjo, unë kam, frigorin ka plotë, që të marë? Me qik sa lampa, me qik djadhë kreta, tha. E pak rëndësi ka, po? Edhe ullë më atime, ku ka qenë aty, ishë një... Edhe konsumuat alkohol. Edhe, bëmë alkohol. Aty më beri menën. E qartë. I thash alkohol, i thash, gjo, që dhe mujë, të mërë. Me interes. Me interes. Po për shfar i donë dhe këto lekaj? Dhe jip të gjashmes firmës. Droga, dhe bijozi. Të përkoj në fillim 4.000.000 lek borç, dhe do t'i jip të 200.000 lek ekstra. 200.000 lek, mi dhamit njësës. Po? Pase e thamë, bërra shpinu, fakti, bërra shpinu, ola i gati 1.000.000 ke shpia, po duke hequr në, jo nga parat që kishën në Raiffeisen, se mi e përqinë më tepër me para shqiptare, o që nga eurot. E kuptoj. Po ndalemi te Sokoli, që të kuptoj borxhin si ta mori. Ai ditën e parë të mori 4.000.000. 4.000.000. Dhe ditën e dytë prill, ka qenë prill 2013. Dhe të thashë që t'i jap 200.000 lek. Prisha dhe edhe un. Interesin e bankës. Interesin e bankës. E prisha. Dhe ai tha do t'i jap 200.000 lek. Mi dha mi nesmet. Të nesmet të dha, dhe sigurisht ka dhënë nga lekët tua. Me logjik.
Nga lekët tua. Lekët e mia. Ti çfarë bëre më pas? Pastaj unë ai të kërkoj të tjera para. Pastaj unë rregullova shtëpinë, më tha mua sa para të kanë ngelur, sa më kanë ngelur kolegjë. Kanë 78 milionë. 17 milionë. Po. Jo, nuk e di, po kanë ngelur sa. Mi jemi e 3 milionë se zana nëna ime tash menaxher tha me një firmë ndërtimi tha. Po. Nëna ti ishe pasuese në komitet qendror, ka qenë pasuese komitet qendror. E qartë, kuptoj. E bëi temën menaxhere. O koli thashë, po dakor, po më bëu të tjerë thashë. Po bëlli vetë 4 milion. Mbi bie, më dha 150 lekë tjera. Mi dha, e ka shumë aty. Interes, interes tjetër. Mi dha. Po, vija për dalën me këtë koli thashë, "Jo, un fak kisha lekë atëre, se edhe punoja." E qartë, kisha edhe kursime. Edhe kisha kursime të euro. Ja, po këtë jep. Po, shkove dhe ja dhe 3 milion tjera. Ja, 3 milion tjera. Po. Pasi rregullon shpinën mirë, pasi rregullon shpinën është bërë prapë të rregulluar, pasi shikon aty. E qartë, i shikoi planet ku jeton dhe si edhe, e ka tandisur. Edhe shikon. Po kolli thashë, çka kërkon? Ky mbi nga mbrapa, më gjithmonë. Ke pasi shanda unë, po kërkoj për të marrë mobilje të reja. Çka kërkon? Thashë, unë këtu me qenë bash shpinën, të marrë mobilje, do vi fëmijë thashë. Po. Do vi djalë, do vi vajzë thashë. Pse ku do vjen? Pse në hotel? E qartë, po. Çka do? Bim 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 2000 euro, më thamë të japë një cini, cini tha që bim bën mobilje dhe mua. Po mirë tha shumë, ora ku kush e ka cini ashtu? Si? Po, i dhashë 2000 euro tjera. I dhashë që edhe i dhashë 100 euro tjera, i dhashë 150 euro tjera për cigare dhe për kështu se dha do marrësh para të mirë, do marrësh dorë të mirë ti tha. Edhe ti do bësh me lekë, do bëra unë lekë tha. Se unë me këto jetoj tha me këto interes ata. Po mirë dha ashtu. Dhe kështu ti në ditët në vazhdim ja dhe të gjitha 17 milion lekë që kishe. Prit tani. Ika në Athinë. I ka në të akoha vajzën e djalin edhe aty kisha lekë, mora 1.000 euro. I vajzën mora 7.000 euro tjera pasem, se më doli ajo apëzimjosi, i thonë në greqisë, ma si mërë me tronë shpejtë, e? Në ashtë problem... E kuptaj. Mora 7.000 euro tjera, i sëllë aty. Më tha babi, tha vajza, babi, tha futi me i firmë, se më kam ne një 1 milion lekë ke vefa. Me i qëtë, ala, ato i udojnë gjithë. Ka qënë vitin 97, ku gjithë shqiptarët gabuan, babi tha, ku të vesh atjena, të 7 milionë të mos i futë të firma fantazme dhe futë të ke banga. Te banga të niveli 2 që janë të sigur, ta dhe shumë se ditur. Kërë i fazin, mi po, unë banga në ka po shpisë time, po shpë nëllë tim. Valë atje, më thamë, kur vesh atje, dhe mua, të flasë shikë me atë, me drejtojnë e bangës, ta. Se i ke quar, nuk i ke quar, dhe s'ka besim, ta. Se mos i kërë e rrugve, ta. Foli me djali, dhe këtu i kalem. Sa mori vesh këtë mora 7 milionë, mu s'ke prapë mu këtë mora. O koli thashë kur ti thashë ti punon avokat ku ke zyrë? Unë nuk kam zyrë tha se nuk do të paguaj qira tha. Edhe unë kem marrë kështu tha, i marr kështu fshehur tha. Sa valla do unë hanga tash. Një arë nga besova. Në shtetit e. Po. Ar, pasani më thamë kështu, do të na futi rrogën drogës unë. Në fillim më vlar atë kusën kështu me celular brenda që ti që u fusë këtu të burgosë. Kriminalë brenda. Pasi më tregoi një kështu një celular, kështu një pistolet. E shikon këtë atë më thamë, që është këmë më betë? Me që të mund atë e fëndohë, nuk është më apetë në këthejmë këtu. Po. Ti nuk ditë të përdojrë së pistolet të shumë. E qartë. Unë të me këta tha, ka varë dy burë e ka fëtë në këthejtë gjallë, tha. Po mirë kërë dhe në të kërë. Këto denoncime janë shumë të rënda që po bënë në këtë studio. Rënda janë, do t'i praneshës benaj. Ndiqemi nga të gjithë. Po, do t'i praneshës benaj, që jetë regjumatit. Ndërkohë, ti sa po kishe marrë 7000 euro, fëmijët të kishin porositur pa. Që babi të lekë futi në bankë sepse do pleqërohesh dhe të duhen pa, këto duen. Para. Edhe mos punon babi tha se ti tha ushimi ditë gjorë, më tha vetëm mos pira, ki tha, tha milaçe po nuk thon babi nuk ma ilaçe. Ti këto para ja dhe sërish këtij personi me emrin Sokol. 2000 euro i ka marr pasi ato 5000 euro të tjerë u rregulluar shpinë. Kurse 78 milionë i lash në bankë, ke mirë interes nga banka. Pas ku më merr telefon djali, o babi tha, hajde në sandori, më zgjë e kujtoni po pra kujtë prap. Mi dhe ju kishë treguar se këto para e kishë dhënë këtij personi? Dini që familja? Po nuk dini familja se ky tha që babi këto lekë i ka lënë Raki tha. Lekë ka marr ju tha. I ka mohuar ai person. I ka mohuar, i thash o koli thash, thoj djali thash. Se zui shoh djalin tim kë. Po. Se flet anglisht, se unë nuk e flet si gjuhë, e kuptoj. Edhe greqishën e më duket ke kështë arruar, dhe unë fola pa greqishë, po nëjë kështë me cëllarit tjetër dhe më gjenë zorëse. Do ndalemi pak, do ndalemi pak. Zonja në gjenë, pra u kuptua qartë që ka qenë miku i familjes, madje ka folur me fëmijë dhe i ka thënë që babai juaj i ka pritur këto lekë dhe unë kot më akuzon, ndërkohë duke qartë pse fëmijët sot nuk kanë kontakt me babain, se mendojnë që babai tyre të gjithë këto para që ata e kishin prostituar, ti fusti në bank, i ka prishur. Ti kishe aty një vendim gjykate dhe na sjero konkretisht, domethënë. Odeta, unë nuk e shikoj që është ky shkaku kryesori gjithë kësa historie që nga të regon sot Laveri. Dhe unë mendoj që
Zotria ka ardhur në këtë studio jo thjesht për të pranuar gabimet e tij. Dhe për këtë, domethënë shumë mirë bën, sepse në fund fundit është garanci tek fëmijët e tij dhe ke bashortja që pranon se ka bërë gabime. Po. Pranon deri dhe se ka bërë dhe faj. Po, e ka thënë këtë gjë. Çfarë tha deri tani? Laver, po. I ke pranuar këtë gjë dhe është e vështirë të pranosh, por i ka falë edhe dhjerës, tash më fal. Po. Fakti që një burr vjen i pranon këtë gjëra, pavarësisht nga motivi që e bën këtë gjë sot, nuk e ka bërë kur ishte në bashkëtesë me gruan, kur ishte bashkë me fëmijët, po e bën mbas 6 vjetësh që ka humbur çdo lloj kontakti me gruan dhe fëmijët. Me gruan mundet edhe të mos flasësh më, sepse siç bëjnë të tjerë, mbaron një martesë, një lidhje për arsye nga më të ndryshme, edhe ligji e pranon që, domethënë, pa që nevoja që të arsyetosh në gjykatë se kush është fajtor për një zgjidhje martese, të mund të zgjidheni çift. Unë e shikoj që problemi më i madh për zotrinë që ka ardhur në këtë studio televizive është rivendosja e marrëdhënieve me fëmijët. Kjo është gjëja më e shtrenjtë për Laverin. Në ato lekët ai do, nëse janë lekët atij, dhe nëse ai tjetri ja ka marrë me mashtrim. Për të cilët shife si jeton? Nuk është gjëna. Është babai i dy fëmijëve. Më vini pak planet, ju lutem, regjia. Momentet që Frardi ka xhiruar në banesën e 65 vjeçarit. Një jetë të tërë që ka punuar në Greqi, ka punuar 16 orë, tha, ka grumbulluar para dhe sot ka përfunduar kështu nga një mashtrim. Dhe si puna e këtij personi, Sokoli, që sot është i dënuar, ka plot në Shqipëri që mashtrojnë. Po, por ajo që është shumë e rëndë, mua më vjen keq, do më thënë që nëse fëmijët dhe ata do të marrin vesh, do të shikojnë në YouTube këtë emision, kur shikojnë që babai i tyre është katandisur dhe jeton në këtë gjendje, ma merr mendje që do të tronditen thellësisht shumë. Sepse fakti që jetojnë qoftë në Kanada, në Francë, Luksemburg e tjerë, atje natyrisht pavarësisht se domethënë leku fitohet me djers, po kur një njeri jeton keq, natyrisht që dhe ndihmojnë. Dhe detyrimi më i madh për ata dy djem është për t'ju gjendur babait të tyre, sepse është babai biologjik. Nuk do të thotë se doja fali, në kuptimin që të vërtetën do t'ja thonë në sy edhe njëherë babait. Ndoshta ja kanë thënë, dhe pra ndaj dhe kanë detur si thua si gjysmë në heshtje, e kanë pranuar në heshtje fatin e babait të tyre. Megjithatë, është më se humane, është më se njerëzore, dhe është në dignitetin e atyre dy fëmijëve që janë aq të shkolluar, të qytetruar, që kanë një karrierë për të cilën babai vet po krenohet. Sot për të dy dhe për djalin dhe për vajzën dhe duket që ata jetojnë mirë, janë të suksesshëm atë. Por ama, domethënë, e mendoj shumë mirë që mbas këtij momenti, mbas ardhjes Laverit në këtë studio televizive, ata do të kujdesen shumë herë më tepër, do ta kërkojnë, do t'i rivendosin marrëdhënien dhe ata nëse kanë ndihmuar të tjerë, të cilët i kanë patë në lagje ose i kanë parë në emision televiziv, kanë dhënë donacione, kanë dhuruar para atje, këtë gjë do ta bëjnë për babain e tyre. Kështu që më merr mendja që ardhja e Laverit këtu ka një qëllim shumë të lartë. Ai me shumë kurajë pranoi historinë e tij. Është tani, si thua, në nderin e fëmijëve të vetë që të kujdesen sepse është babai biologjik i tyre. Po ora ma duhet pranojmë edhe atë që thuhet jashtë kamerave televizive, ka prindër që ja bëjnë borxh fëmijëve. Ka prindër që i kanë rënduar fëmijët. Ka prindër që janë bërë barrë për fëmijët. Ka prindër që ja kanë ulur kokën fëmijëve. Ka prindër që me personalitetin e tyre, ose si thua me veprimet e tyre, me sjelljet e tyre i kanë turpëruar fëmijët. Dhe ata kanë gjetur ndonjëherë një mënyrë, si thua, për të ndetur në heshtje, një largim, një arratisje, një kamuflim, një fshehje të identitetit të tyre, për të bërë jetën shumë korrekt atu ku janë, por pa i hapur ato lidhjet me prindër. Kjo është një mësim i madh dhe për prindër të tjerë, të cilët ndonjëherë e quajnë veten Zot dhe luajnë me fatin e tyre, me fatin e bashortes apo bashortit, dhe ajo që është më e rëndë, luajnë me fatin e fëmijëve. Sepse asnjë fëmijë në botë, edhe kur është 50 vjet, 60 vjeç, gjëja e parë që, domethënë, kur ngrihen ose para se flen, mendojnë prindrit e tyre.
ose ashtu e mendoj unë, po kështu është në fakt. Domethënë, kështu që ata jo se se kanë vuajtur këtë pjesë. Kështu që domethënë ata në një farë kuptimi dhe do të na falin edhe ne që transmetuam pak nga si thua nga këto pamje sepse ndoshta ata do rëndohen shumë psikologjikisht, po një ditë gjërat plasin, një ditë thuhen troç, një ditë thuhet e vërteta në mënyrë që ne jo të përgojojmë njerëzit. E vërtetë, e vërtetë. Jo ti si thua të gjejmë anën negative tek njerëzit, jo të fillojmë ta shajmë edhe një herë tjetër, s'ka nevojë na veri ta shajmë edhe një herë tjetër tani. As unë s'dua që ta shaj sot. As ju s'po e bëni këtë gjë, po me shumë dashamirësi po e flisni Laverit. Po unë në kuptimin që ata fëmijët dhe pastaj dhe opinioni duhet i thonë që shumë mirë që e the. Erdhi një moment e pranove që gjithçka që kishe bërë gabim duhet të përmbyset dhe të filloj një gjë tjetër. Kalojmë këtë problemi konkret. Të borgji. Aty do flasi, pikërisht ju e pat dokumentin po, dhe mas jaroni. Atyre nga gjukata rreth i gjysor, personi tjetër, në më thënë e akuzuar, Sokol Robo, është dënuar për mashtrim. Është dënuar për mashtrim me 6 muaj heqje lirie, 6 muaj burg. Po? Natyrisht në momentin që ai e kanë kimuar, me pretendimet që ka paraqit avokati mbrojtës i në seansat gjatë gjithë kohës gjyqit, duke pretenduar që ka qenë një marrëdhënie miqësore, që ja ka marrë këto lekë, ja ka dhënë biles në një moment thotë që ja ka dhënë vetë personi, Laveri ja ka dhënë lekët, duke u joshur nga ajo që ka premtuar që do të marrësh çdo muaj interesat, do të shtojnë lekët, kështu që ti do vish, do bëhesh më i pasur, duke menduar se është mik i ti, Laveri, edhe kur ka marrë një shumë të re parash, përsëri pavarësisht se sot thot që unë i ka tërhequr ai lekët me kartën, por pala mbrojtëse, pala tjetër e akuzuar, pretendon që ka shkuar vetë i ka tërhequr lekët dhe ja ka dorëzuar. Me pretendimi se këto do investoheshin në një firmë ndërtimi që ishte në Saran. Ai e ka pranuar që i ka marrë këto para? Jo, ai e ka pranuar, por gjithnjë me pretendimin se këto lekë do investoheshin në një ndërtim dhe kështu që do të shtoheshin këto para. Po, e qartë. Edhe shtiru dhe në gjysh një përfaqësuesi një firme ndërtimi, po, është thirrur si dëshmitar, ai ka thënë që nuk kam lidhje, nuk e njoh fare, nuk është dorëzuar asnjë. Ku janë tash nga firi? Po, nuk ka marr asnjë lek nga personi, nga Robo, por që mund të jenë investuar në ndërtimet e mia, s'kam lidhje fare. Dhe është provuar që s'ka lidhje. Do thonë, është një mënyrë, një manipulim, natyrisht, manipulimi më i madh nga ana e tij ka qenë ajo që kanë qenë miq dhe ka përdorur çdo lloj besimi, çdo lloj lidhje, edhe çdo lloj si thua inkurajimi për të shtuar parat në momentin kur erdhi në Shqipëri dhe s'kishte më të ardha, nuk kishte punën që kishte në Greqi. Pra në këtë moment kjo e ka menduar që do t'i siguronte këtë shtim parash nëpërmjet një investimi diku. Kështu që është një mashtrim i hapur, ai ka abuzuar, është dënuar. Edhe prokurori, do më thënë, i ka ngarkuar këta akuzë, gjukat e ka dënuar me burg, tani do të presim në gjukat në apelit, që çfarë, nëse ky vendim do të marri formën e prerë, apo do t'i dhe të poshë. Kjo është rruga ligjore. Kjo është rruga ligjore. Tani problemi ka ngecur, ku ka ngecur? Sëpse kemi patur dhe një rast për para disa ditëve të tjera. Po. Do më thëmë përvesh kësaj çështjes penale, dhe naturisht çdo denoncuesi intereson që me një vendim të formës së prerë, personi të cilën ti e ke denoncuar si mashtrues, përfitues parash në me anë të mashtrimit e ti e në bazë të kodit të nenit 123 të kodit penal, pra për çdo njërin ti duhet një vendim që e vërteton, pra një vendim gjykate i formës prerë që vërteton që ai është përgjegjës ligjor, pra ka bërë një faj, do më thonë si të është ka kryer një vepër penale, dhe për këtë gjykate e ka dënuar me 6 muaj burg. Por, tani problemi është i dëmit civil, do më thonë, tani këtyre personave që denoncojnë, se ai rasti që kishim ne nga Ersek. E vërtet. Kanë kaluar 2 javë, dhe sot e kanë pyetur zonjën nga Ersek, ai thashtu, kthyen lekët? Nga drejtoresha e burimeve njerëzore të bashkisë Ersekës, më tha, asnjë lloj veprimi s'ka. Do me thënë që vinë në një studio televizive, do me thënë,
institucioni e merë vesh që njoftohet. Shikon në YouTube, me një hele imëroj njëri tjeti naturisht, sepse aj që Shqipëria dhe do më thënë do shkoj fjala në vesh të atyre jo që zonja i kishte denoncuar, por ato s'bëjnë asnjë lloj përpjekje, si thua, për të korrigjuar fajin që ka bërë. Atëherë çfarë ju duhet këtyre qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, të cilët shumë herë nuk kanë dhe para për të paguar avokat? Sepse mendoj, domethënë që është një kontratë që bëhet midis klientit dhe avokatit. Avokati është privat, natyrisht që duhet ta paguash për punën që do bëj. Në Shqipëri janë fare pak, do më thëmë, përfaqësues ligjor që i paguan shteti, zakonisht janë për femrat e dhunuara, ose femrat të cilat kërkojnë divorc dhe që s'kanë mundësi ekonomike, por për rastet të tjera kër nuk kanë mundësi ekonomike, nuk ka ai shumë përfaqësues ligjor të paguar nga shteti që të vinë në ndihmë këtyre qytetarëve. Atëherë pikërisht Laveri tani do të hapi një proces civil në gjykatë, do të marr parat, për të marr parat të cilat ai ka marrë. Duhet avokat. Kjo gjë, në më thënë, kjo shumë e pra, e thash për para se të thoshaj. Po pra, prandaj. Po ura ma, do e dish një gjë, që bëhet kërkesa në gjukat, bëhet gjyqit dhe gjithë shpenzimet e gjyqit, në përfundim të gjyqit, i ngarkojnë personi që ka të detyrim. Në më thënë, problemi është që në fund të gjyqit, ju do t'i meni ato lekë që do shpenzoni për avokatin tuaj, për notarizim dokumentash, për provat çfarë të tjerash mund t'i duan e tjerë, për dokumentat që merren nga bankat e ndryshme, pra për t'i mbledhur provat. Por ky person ato para nuk i ka dhe i ka humbur, sepse zoti Laver tha që ai person tani ka përfunduar shumë keq. Sigurisht unë thot ka përfunduar. S'ka bukë të hajë, dhe duke qarë që këtë borgje që ka marra, i ka shpenzuar. I ka lem bijozën drogë, pine kokainë. Jo, e qartë. Pine heroinë. Jo një herë, Odeta, po shumë herë diskutohet edhe kur njerëzit futen në konfliktet të tila. Sepse këto vite janë shfrytzuar marrëdhëniet edhe shoqërore, komshit, familjare, tjerë për të marrë borgje, edhe pa dokumenta, pa letra e tjerë, pa, si thua, një akt notarial që vërteton që sa para ka dhënë borx, kur do të kthehen, sa do të jetë kamat monesa e tjerë. Do të thënë se s'ka ka munguar një kulturë juridike dhe sidomos në 20 vjetin e parë kanë rënë pre e mashtrimeve edhe njerëzit të arsimuar me kulturë. Kemi dëgjuar raste kur dhe vetë avokati është mashtruar në rasti që u dhanë për para pak muaj e tjerë, me një shumë të madhe parash. Pra këto ndodhi. Por ama duhet kemi parasysh një gjë. Duhen denoncuar dhe duhet bërë gjyq. Dhe pasi bëhet gjyqi dhe merret një vendim i formës së prerë, i cili përcakton detyrimin që do t'i kthej, për shembull Laverit, Sokol Robo. Pra, basi, meret një vendim dhe sa do këthet, apo dhe kamat vonesën, që fëse pala pretendon dhe për një gjithë të tjilë, e tjerë. Pra, në që fëse meret një vendim i formës prerë, pas taj është përmbarimi që e zbaton këtë vendim. Njëzit tonë, po ku ka lek aji? Dhe të kemi parasysh një gjithë, sepse në Shqipëri ka ndodhë që lekët në njerë janë vëndë në emra të antarve të tjerë të familjës. E qartë. Ose i ka këthyër, si tu është ka blerë, objekte të ndryshme, tjerë, prona, tjerë. A dhe një shpi ka shka zgjemë. Atëherë. Ka një shpi. Atëherë. Ka një shpi në Tiranë. E ka me tjemën. Atëherë. Për mbarimi nuk do jetë ndër vite sa vjen dhe naturisht që do reformohet dhe përmbarimi, i cili është institucioni që përcaktohet me ligjë, që merret me zbatimin e vendimeve gjyqësore, që do të thotë, ai çfarë prone ka, do t'i sekuestrohet. Në mënyrë që të dalin në ankam në shitje, t'i dorëzohet pjesa e detyrimit për Laverin dhe pjesën tjetër le ta mbajë ai, përveç detyrimit që ka, paguaj për mbarosin gjyqësor. Ka raste kur thonë një shtëpi nuk e nxjerr dot nga shtëpia. Ka dhe raste të tilla. Edhe, por ai detyrim njihet. Më, si thua, kur të mos jetë ai, edhe kur të hapet trashëgimia ligjore, çdo person që është trashëgimtar, pra fëmijët që janë trashëgimtar, të atij personit, që cili ka detyrim ndaj kujdo tjetër, në trashëgimi del jo vetëm të drejtat që përfitojnë trashëgimtarët, por dhe detyrime. Do më thënë, si kur dhe 1 milion lek të ketë detyrim, do t'i merret. Qofse çel trashëgimin fëmijët, atëre të gjitha të drejtat dhe detyrimet i kalojnë pikërisht trashëgimtarëve. Kështu që nuk duhet menduar që unë si marr kur ato lek. Si marr kur ato lek. Ato lek i merr, sepse duhet mendosh që ka një institucion që ka ngritë ky shtet.
dhe kjo gjë sa vjen dhe do të përmirësohet kjo punë, si thua, do të reformohet, do të jetë më aplikueshme, dhe... më efektive etj. Dhe ai detyrim mbetet. E qartë. Deri në atë, kem jashtë këtu s'kan filluar akoma, bëhen lista të zeza, të personave që kanë detyrime, që s'mund të marrin kredi, pra ka shteti ka të gjitha mundësitë. Daj, bëtmi që e sqarua të gjë dhe është rëndësishme që edhe ata që për ndikin këtë momentet ju themi që kujdes kur jepni para borxh. Sepse mund të ndodhi si që ka ndodhur pikërisht zotit Laver që ndodhet me mua në studio. Po dhe kur janë viktimë, Po. Me prova pa prova, për sëri, gjendet mundësia për të fituar gjyshin, për të fituar të drejten, për të marrë borxhin dhe me interes, deri, do më thënë, pavarësisht se koha mundet të zgjasë. Ndërko më njofton në gazetari im Freardi që numri që ju na keni vendu dispozicion të Sokol Robës është i fikur. E kemi të nëtuar shumë herë. Në di, për e frike. Gja gjithë pjesës së dytë, me shpresë për ta patur. Frike, e frike, edhe nga tjerë. Në lidhje, unë i bëjthirje, zoti Sokol Robo, e mi ti është për mëndë. Kuj që më da këtë numër mua, kuj i ka marrë 4.000 euro. Kuj, që më da këtë numër mua. Dhe është jo, i bëjthirje Sokolin të momente, nëse më dëgjon, le të lidhjet me emisioni Pa Gjurmë, pasi është zoti pikërisht Laver Begaj që e denoncon në studion e emisionit Pa Gjurmë që ju i keni vjedhur atit një shumë parash dhe një pjesë tjetër të borxhit nuk ja keni kthyer. Laver, ju bëth shumë mirë që e denoncua dhe bëth publike këtë histori. Kemi diçka tjetër që mos bëj. Po. I thash Koli, thash nuk u gopet me ato 1 milion që mi ka marr. Po sa milion premim i mora tha që ti mos kapsh avokatë, që mos kesh fuqi ti kështu më tha. Sa hodhe koli dhe shumë, punë të gjatë. Pra të mora dhe parate fundi që ti mos kishe mundësi të kapi një avokat. Mos kapi avokat, pra ne mos kapi të avokat. E qartë, zoti Laverës, të përshkojmë drejtë fundit. Dojë të avrish e fare, qatë bëjtë, dhe të gjemë burë. Jo, të lutë, këto mesashe mos ne jepë, lutëm shumë se ti nuk zgjitë gjë, do bësh burë. Po me dinë. Ka ke qenë në depresion, mos e çove vetëm prapë në një depresion tjetër. Duhet të bësh fort, duhet të bësh fort pa më njëri pasaj. Po, për të ndjekur anën ligjore dhe për të marrë ato para, ato janë të tua dhe ti do t'i marrësh. Po lekësh ishi i vdekur. Dhe të besoj për këtë pjesë, sepse i pash planet në të cilat na i serviri regjizori se si ju keni përfunduar. Ndërkohë, ne do të vazhdojmë dhe pas kujdave me historinë tuaj. Un kam shpresë që zoti Sokol Robo do reagoj dhe do marrë emisionin pa gjurmë. Sokol Robo, do Sokol bidoni ti, se kam bidone pikë kokainë. Të lutem. Sokol Robo, ju çuar keni një ekran, po me kujdes se ne nuk e dim se si është. Ndërkohë të lutem, nëse vajza probleme gjukate, edhe djali juaj na ndjek. Po, rrofsh. Besoj që e ke një mesazh për ata. Ta di të di vërtet djalit pak ose. Djali apo të dyve besoj, edhe djali dhe vajza. Si u pika 26 milion akimet, bën një gjithë një qi artificial. Tani, nuk diskutohet me kjo gjë. Është një emision televiziv, ke një shans, një mundësi që në përmjet një televizionit i qosh një mesazh fëmijëve. Mesazh fëmija, që këtë jenë mirë dhe... Ju, çfarë kërkoni nga fëmijë tani? Unë duhet që t'jenë fëmijë, nuk duhet asë i kokërneku, do pijë si shanë. Nuk është qështje lekë, është mardhënja me fëmijët. Duhet mardhënja me fëmijë, duhet që të vinë të akojnë. Qështje dashurie... Duhet vinë të akojnë, t'i shikon të revizor. A pra këtë thua. Se djali nuk vinë do të nga Kanada e babi dhe mu duhet njatë vinë nga Kanada e vinë të akojnë ty, tha. Po jo Mendoj një moment që djali ka hapur televizorin me vajzën dhe po të ndjek. Dhe unë jam e sigurt, ata nuk na ndjekin live, është e sigurt kjo gjë, por jam e sigurt që do na ndjekin në kanalin e YouTube se do njoftohen. Ata kanë plot njerëz në Shqipëri, nuk kanë vetëm ju si baba. Po ka gjithë njerëzit e grupit. Gjithë njerëzit e nënës. Ju janë gjithë njerëzit. E besoj njëri prej tyre do i njoftoj. Mos më them që i kam njoftuar që në këtë momente. Jo ta dini vërtet ndonë që lekët e mia nuk ka ikur raki. Lekët e mia kanë ikur ke mashtruesi. Sokoli ka thënë fëmijëve që lekët nuk e ka marrë babai dhe babai juaj i ka prishur dhe më akuzon mua kot. Ndaj unë të pyeta për atë vendim gjykate, që ai është dënuar për këto para, që ato para ja ka marrë zotëri. Çfarë bën? Ai ka funksionin me familjen. Të gjitha mësojnë me fëmijët nga kjo studio. Ka dalë nga fëmijët. Këtë sqaruam tani juve çfarë keni për çfarë do i thuash? Po, djali dhe vajzës. Se të ka marrë malli. Unë shikoj të janë mbushur sytë me lot. I e baba dhe të kuptoi 6 vite pa i dëgjuar zërin. Je mirë. Kemë mirë. Erjoni dhe Lirës, çfarë do i thuash? Ti jenë mirë, vëllë. Ti jenë mirë. Vem ta kujtoj baba në njëtë mojnë telefonë në kajtë. Nuk ka nevojë për lekë. Lekë me në gjithë vese jam një di 5 lojzë në adhash. Unë, pa burë uje drita, unë pëllë punë nesët me 3 milik dita. Jam e ku këthys, jam salator. Se asë uje drita nuk e në shpi? Ska me, ka 7 vjetë pa uje pëdrit, me kam prerë. Ja. Sa muaj ke pa i paguar? Po kështë e në qiragji pa paguar, qiragji i parë, kështë e pa paguar aji. Ja, kam aty një brezën, kështë e vula falso.
Kur më mori 2013 që mori Edi Rama atë qeverin, i fundi sistem, ku me e letra mua, Zoti Laver Bega, s'ke papagur në 2007-2015, papagur fare i... Fare, energjin elektrike. Unon dhe edhe i... I ku këtë shumë dhe dhe i... Karavon me makinë dhe vora, i hajnë i gjënovë dhe të. Nga Berati, nga Berati. E kuptoj që për shkak edhe të qera gjinë, që pasë në atë shpisë të ka pakuar faturat e energjin, të dritave të ujtë, por... Djali dhe vajzë të the, uroj të jeni mirë dhe babai nuk do para. Vetëm soni të vërtetë që ato para nuk i ke prishur ti. Pogon. Këtë do i thuash. Ashtë. Mirë, nuk do të vënë në sikletë, kuptoj. Qetëso, zonja Nexhi, duket qartë mesazhi që i dha, erdhi në këtë studio vetëm për t'i thënë fëmijëve që ato para nuk i kanë prishur unë. Ai ka përfunduar ashtu, sepse ja mori dikush ato para dhe ne kemi një vendim gjykate që ai person është dënuar tashmë për mashtrim se i ka marrë Zoti Di Laver shumën e parave. Besoj që fëmijët ta dëgjojnë këtë emision, është drejta e tyre të vendosin, por mos harojnë kur babain e tyre. Shpresoj që mbas këtij emisioni do të kemi çfarë fjalë të greqisme, kam ikur në plumim, në përkushur, në drejt këtu në akull, për ta fëmijë. Në dorë, dhjetore, vakull, drejt, dhe në tregojnë di shkallën. Po, të fundit. Të fundit fare. Të fundit se... Vajte, unë e nipin ti, më futu me i shpel aty, më futu me aty gjarpi, ishe 2 metrë, unë e kapa pëbishi gjarpi nga koka, se gjarpi natë nuk tha, unë nuk e dikam. A unë e kapa pëbishi të në qo, berde se që nga falin gjerë gjarprisë. Sakrificat e shqiptarve që kanë dalë në mënyrë legale, shplosisht drejt greqis dhe besoj. Jo vetëm ju, po një pjesë e mire shqiptarve kanë vuajtur, kur shka bajtur në vitit e para. Jemi rrau nga policia greke, n Këta duhem për të dirë, jo t'i djerë, se për t'i djerë këtu, ku t'i djerë që mundohet me të mbetë fëmijët? Po t'pakën kanë... Dhe ta duhet a këthejnë kohë këmbra, pa duhet a këthejnë kohë këmbra, kanë a 5 diploma, djali dikë 5 gjutuaj, vajzë t'i kati... Dhe mirë që janë të shkolluar fëmijët. Ti pe vetëma që fëmijët. Dhe uroj, uroj që ata ta këthejnë kohën. Zoti Laver, do ngenimi bashkë në kontakt, do vazhdojmë dhe pas kuintave me shpresën që do ndiqet e gjithë rruga ligjore, si që e sjaroj dhe juristja Nexhi Beqiri, dhe ju t'i merni sa më shpejt ato para. Falenderoj, zonja Nexhi, të falenderoj. Do t'jemi bashkë javës tjetër, sot është e premte, e mbyllim të javë, e mbyllim të muaj, e nisim nëntorin me shumë histori, që unë vërtet kam nevojë për ndihmën tuaj, do t'i kemë në studio. Shumë falenderoj dhe këtë emision e juaj, se unë do vje keni një gjërbani, për një gjërbani dhe kërkoka 100 lekë fillim, pas edhe marka gjithë në parë. Nuk paguan askush para. E them askush u paguan para për të qenë pjesë e kësaj studio. Ndërsa Eni Çobani është avokate dhe është e kuptueshme kjo gjë. Mirëdhënë, do ndjekim reklama dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe 10 minuta na kanë ngelur në dispozicion dhe këto 10 minuta do t'ja kushtoj historisë së një djali, të një djali 38 vjeçar, i cili ka humbur këtu në Shqipëri, kryesisht në Itali, në Tiranë ose në Elbasan, sepse nuk dihet realisht ku ka humbur, sipas nënës së tij, bëhet fjalë për Ilir Ibrahimin dashur miq, i cili u largua dhe humbi kontaktet me nënën e tij, zonjën Elida, në 24 tetor të vitit 2017. Regjia mua më ndihmon me pasaportën televizive të Ilir Ibrahimit. Ilir Ibrahimi ka qenë vetëm 29 vjeç në momentin që humbi kontaktet me familjen. Vendlindja e tij është qyteti Elbasanit, ndërkohë nuk dihet saktë se ku ka humbur në Tiranë apo Elbasan. Sipas nënës së tij, telefonatën e fundit që realizoi me të birin ai ka treguar se ndodhesh në kryeqytet, por ai dyshon se Iliri mund të qenë edhe në qytetin e Elbasanit. Ilir Ibrahimi aktualisht është 33 vjeç, prej vitesh ka jetuar në Itali me nënën e tij Elida Kovaçi, kishte ardhur për pushime në vitin 2017 dhe konkretisht në muajin tetor dhe kështu zhduket në rrethana misterioze dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Ilir Ibrahimit. Ne kemi përgatitur një material e ndjekim në këto momente dhe rikthehemi në studio. Jetonte pa u shqetësuar nga askush me të dashurën e tij italiane. Ishin të shumta motivet që Ilir Ibrahimi mbeti i papunë, një prej të cilave ndarja nga partnerja. Çka bëri që ai të bënte jetën në një endacaku. Shqiptarit nga Elbasani i vodhën shumë sende personale, ndërtoi edhe kartën e identitetit në stolat e parkut ku kalonte netët. Ai u drejtua kuesturës për të bërë inovimin, por kur erdhi data për t'i tërhequr u zbulua se kishte vite që bënte thuajse jetën e një endacaku. Si klandestin, atij do t'i vulosin në pasaport ekspulsit 3 vjeçar, për të cilit u detyrua të kthehej në Shqipëri, aty ku dhe u zhduk më 24 tetor të vitit 2017, që prej vitit 1996 Iliri kishte jetuar me nënën në Itali, pas divorcit të prindërve shumë vite më parë.
Këtë histori vjen të rëfej në emisionin Pa Gjurmë në najti e Lida Kovaci. 52 vjeçarja nga Elbasani është në kërkim të ilirit pasi prej 4 vitesh nuk di se ku ndodhet. Me kthimin e tij nga autoritetet italiane në Shqipëri, fati i ilirit merr një tjetër rrjedh. Nga një jetë bohemiane në shtetin italian, për shkak të rrethanave u detyrua të jetojë në shtëpinë e gjyshërve nga babai në Elbasan. Ndarja e prindërve kishte lënë gjurmë të thellë në marrëdhëniet në familje, pasojat e të cilave do të binin mbi djalin. Ai dëbohet nga gjyshërit dhe detyrohet që nga Elbasani të udhëtojë në Tiranë, ku po përpiqet të gjente një punë me shpresën se shpejt do të bashkohet sërish me nënën në Itali. Në pamundësi pune, Iliri ju rikthye jetën së ndacakut, ndërsa përdorte edhe kanabis. 24 tetori vitit 2017 do të ishte kontakti i fundit që ai pati, kur nëna sapo i kishte dërguar 100 euro. Në total 1500 gjatë 3 muajve të fundit. 4 muaj më pas, në shkurt të vitit 2018, Elida bën denoncimin në policinë e Tiranës dhe Elbasanit. Po mbushen plot 4 vite dhe asnjë edhe nuk është zbuluar për fatin e 30 vjeçarit nga Elbasani, Ilir Ibrahimi. Kjo është historia e Ilir Ibrahimit, dashumisht 33 vjeçari, i cili u zhduk pikërisht në 24 tetor të vitit 2017 përpara 4 viteve brenda territorit të Shqipërisë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ne për herë të parë po e prezantojmë historinë e Ilirit, ndërkohë që regjia më ka ndihmuar me pasaportën televizive, ndërkohë më shfaqni edhe fotot aty ku duket më qartë imazhi i tij. Ky është Ilir Ibrahimit, dashumisht 33 vjeç, vendlindja Elbasan, prej vitesh ai jetonte në Itali me familjen e tij. Në vitin 2017 ai vjen në Shqipëri dhe kontaktin e fundit e ka realizuar pikërisht me nënën e tij në telefon në 24 tetor të vitit 2017, ku i ka treguar se ndodhesh në Tiranë dhe më pas telefoni i tij fike dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Ilir Ibrahimit, që e theksoi në atë vit ka qenë vetëm 29 vjeç. Nëse ju e njihni Ilir Ibrahimin, keni informacionin, jeni të lutur qofë anonim të lidheni me emisionin Pa Gjurmë, pasi është nëna e tij, Elida Kovaci, që do të mësojë për fatin e të birit. Elida Kovaci aktualisht jeton në Itali, ajo kishte të pamundur ta kishin fizikisht në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe na dërgon pikërisht të video mesazh dhe e ndjekim. Ju falenderoj nga zemra, nga shpirti, sepse unë jam një nën që kam emigruar dhe kam 25 vjet që jam në Itali. Në 2017, mio figlio u kthye në Shqipëri. Dhe në datë 24 tetor, unë nuk pata më lidhje me djalin tim. U kthye në Shqipëri për motivin burokratik. I humbën dokumentat dhe nuk ja bën më. Ma unë, nga që jam qytetare me shtetësi italiane, mund t'ja bëja dokumentat. Megjithatë, ai u kthye dhe që në datë 24 tetor, unë nuk kam më lidhje me djalin tim dhe nuk e di ku ndodhet, sepse ai kishte shpresë të rikthehej prapë këtu ke mua. Dhe unë ja pata dhanë këtë shpresë, derisa i thash që mbaro këto 3 vjet, të rrish atje ke gjyshërit e tuaj, mund pajisësh dhe me dokumentat shqiptare, dhe mbas 3 vjetësh mund ta merja unë këtu. Po djali im që në 24 tetor të vitit 2017 nuk pata ma lidhje, nuk më është përgjigjur ma në telefon. Dhe mendimi im ose dyshimet e mia janë që ai o mund t'jetë zënë me ndonjë njëri, o e kam vra, e kam varrosur me ndonjë vend, o ka ikur me ndonjë xhami, ka kërku ndihmë, edhe këto e kanë marrë dhe e kanë çu me këto ushtarët e IZ-it, o ka ikur jashtë vendit dhe unë nuk di ku ndodhem. Që kshu i jap një, si me thënë, jo urdhër, po një lajm që kushdo nga populli shqiptar, kushdo shqiptar që mund të shikoj fotografinë e këtij djali, të paktën të lajmëroj në programin Pa Gjurmë, sepse unë kam gati 4 vjet e gjysë që e pres një gjë të tillë dhe nuk di nga të drejtohem më. Ju lutem shumë, sa të dëgjoni këtë mesazh, mund të më lajmëroni mbas këtij programi. Faleminderit të gjithëve.
ky është mesazhi që na dërgon nga Italia nëna Ilir Ibrahimi, zonja Elida Kovaçi, e cila mendon dhe më të keqen e mundshme se ndoshta djali mund të jetë vrarë në Shqipëri pikërisht në vitin 2017 ku ai humbi dhe kontaktet me familjen. Ndërkohë që regjia më ndihmon edhe një herë me fotot e 33 vjeçarit Ilir Ibrahimi, nëse ai është gjallë, se ka ndodhur asgjë e keqe, i bie jetë aktualisht 33 vjeç, vendlindja Elbasan, ka humbur zhollë kontakti me nënën e tij në Itali pikërisht në datën 24 tetor të vitit 2017, kanë kaluar 4 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij të riu dhe e theksoi telefonatën e fundit e realizoi nga Tirana. Nënës i ka treguar se ndodhesh në Tiranë. Nëse e njihni të dashur miq, nëse e dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e Ilir Ibrahimit, mund të lidheni menjëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi është nëna e cila kërkon të mësoj për fatin e Ilir Ibrahimit. Dhe nga pasaporta televizive e Ilir Ibrahimit kaloi në një tjetër pasaport televizive, do të flasim për Armond Ndreca, i cili dje në fakt ka pasur ditëlindjen dhe ka mbushur plot 36 vjeç, vendlindja Reçi Mirditës, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 3 nëntor të vitit 2005. Kanë kaluar 16 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Armond Ndrecës, që jeni duke parë edhe pasaportën televizive. Ne këtë histori e kemi trajtuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, kanë ardhur vetëm disa informacione që është bërë pamundur të verifikohet dhe nga ana jon, por ende nuk kemi gjetur një gjurmë të 36 vjeçarit nga Reçi i Merditës. Nëna e tij, zonja Dava Ndreca, çdo ditë na kontakton dhe na ka nisur një video mesazh e ndjekim në këto momente. Përshëndetje Odita, ju përgëzoj për emisionin që keni dhe për punën e palodhur që po bani për gjithë ato njerëz të humbur dhe të zhdukur. Ku një ndër ato është edhe djali im Armondi. Unë jam Dava Ndreca nga Ripsi i Mirditës dhe jam mamaja e Armond Ndreces. Djalim ka humbur në 2005 nga Saranda. Ai është nisë për Greqi, po nuk ka dal asiherë në Greqi, ka njët një 20 ditë ka njët në Saran, dhe atia ka njën punu që të futët një punë që nuk dëshiron të kur djalit të bante. Mas 20 ditësh, në moment se ka shku për Greqi dhe bën denoncimin polici për humbjen e djalit ton. E ka fut mafia mi fjalë pa dije në atë punë. Ku kanë shku me kalu kufinin, me kalu për Greqi, ku kanë hapë çantat e i kanë ullë për tokë, djali im nuk ka pranuar t'i marre. Dhe ashtë, si kur thonë atë shokë të vetë, ashtë shama të ka për bandë. Dhe aji, si kur thonë, e ka godit në kokë dhe në trupë dhe e ka lënë aty. Ma për të thënë këtë shokë të vetë nuk dim gjënë se që ka nëdhë më tani. Kemi bërë rrugën për Greqi, kemi e këthyë, kemi arë, ma zi diqë, kur kemi e këthyë nuk e kemi gjithë mundin aty. Policia nga kanë thënë se e kanë godit, se a gjallë, se nuk a gjallë, nuk e dim. Akuzot një person nga firi, nuk a ka pala për dëshmu shteti jo, nuk ka bon asë si gjënë për gjithë një djallit tim. Kemi bërë gjithë në Gjirokasë, kemi bërë gjithë në Tiranë, gjithë mas gjithë kemi bërë dhe nuk na kanë zërë asë gjithë në dritë. Prandaj, ne jemi drejtuar emisionit tuaj, ku kam shpresë nga ju dhe ke Zoti se djalin tim do të dalë një drejtë, si për mirë, si për keqë, ne jemi të mirëpritur, nuk kemi sa të bëjmë. Dhe nuk e besoj për djalin se kam të vrarë dhe zhdukur, duke ditë se që djali kam pas i shkatë, i zgjuar, i Zoti, i shoqërishëm, e për çdo gjë ka qenë shumë i rregullt. Nuk e besoj gjë të tillë. Unë kam dyshim se djalin ma kanë futur në një rrugë të kishe dhe dikush e manë të mbyllur, dhe nuk e lenë komunikuje me familjen. I bajthire gjitha ta që kanë njëfë djalin tim, mundin, dhe e din t'i qka për ta, ju lutëm veni dorin zemër, lëshikoni se për nanën të ujë, se për familjen të ujë, veni dorin zemër dhe bani një telefonat qoftë edhe në anonim, e na të regoni t'i qka. Ose i bajthire djalin tim që sa gjallë kun dhe na ndjek, të lutëm mund, bani gjallë për familjen tane, për babën tanë që këte një tash një vjetë ka bo aksidentë, dhe është i paralizum. Ratë nuk levis farë. Bërë mi zhëllë për familjen tonë. Ne të kemë kërku, për herët kemë kërku, dhe të kërkoj, dhe në frimën e fundit të kërkoj.
ishte mesazhi preks që na nis pikërisht zonja Dava Andresa për djalin e saj, Armond Ndreca, i cili ka humbur kontaktet përpara 16 viteve, konkretisht në vitin 2005 nga Greqia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Unë i bashkohem thirrjes së nënës, ju bëj thirrje të dashurmiq që nëse njihni, nëse keni informacion, jeni të lutur qoftë anonim të lidheni me emisionin Pa Gjurmë. Unë shpeshherë jap kontaktet e stafit ton, dy numra, i numër celular dhe i numër fiks që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani dhe në faqet tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Dhe me këtë mesazh kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, se ne bashkë do ritakohemi sërish të hënën tjetër. Kalofshit, një fundjavë të bukur. Miru pafshim.